Tudo e de fundo, nunca tínhamos como regra, por facto, podem desfazer de a tia. Quando é que eu fui falha, nunca bem me agradim, mas não dou de uma memória. Për çfarë ju kërkoj falje? Na e sqaroni pak të tentativën e tij për vetvrasje. Çfarë kishte ndodhur? Ai, bete në tipe vetë vrake, se janë nga tretë në bankë dhe nuk vimë një lekë, të shenjë dhe kërë depresion dhe nga vete me sipe, kërkoj falja saj që se bej me këve grabim, të shi bej... Si jeni njoftuar ju për tentativën e tij të parë për vetvrasje? Kush ju tha? O moj telefon muaj, o moj telefon, pas 2-3 ditë që bej Çfarë të tha operacion... konkretisht? Çfarë kishte bërë dritani? Ai, këtë në ti, kalon depresion në godita vete me sita, jam mirë të ashtive, të kojë falja, sa jë dhe nuk e bëjmë e kërë gabim të ashtive. Pra kishte kaluar një fazë të vështirë, kishte kaluar fazë depresioni edhe kishte goditur veten e tij me thikë. Pra ishte koshien dhe ja u tha vetë gjithë këtë ngjarje që Po, kishte ndodhur. Ku ishte na thuaj pak vetë, po, ishte... me çfarë merrej dritani dhe sa kohë kishte që ishte zhvendosur në Gjermani? Tani shpesh e brite këtu me punë të ndryshme, po të me muaj gusë që të filluat moj një vizë aty për 6 muaj në Gjermani. Mande me një shqiptar Macedonas, me skelerina, po të e një amdheja. Pra punonte me një Macedonas. Po, me Macedonas, shqiptar Macedonas. Punonte në ndërtim, punonte në transport. Ndërtim, ndërtim. Në ndërtim. Çfarë Me ndërtonte skelerina. kryesisht? Sa orë punonte dritani? Ai thonë, një e kënë pesë ikë me dy linja, thosha i, tra gajta, thosha i, dhe të vidhe në ala 7 të darkës. Deri në çfarë ore? Ndjes se nuk... Deri në 7 të darkës, dhe Deri njërë. në 7-8 të darkës nga mëngjesi. Sa kohë Po, kishte? Sa kohë kishte që ishte larguar? që në mëjë gusë. Që në gusht. E bënte shpesh rrugën pra për të punuar në Gjermani? E bënte vajtje ardhje? Bende shpesh. Gjene pun këshu, ka vajtë dhe malë gjitha punuar, do dhe në ku ka brezë, brezë punë për punë. Bende punë të ndrysh me këshu. Me punë të ndryshme. Dritani, sa fëmijë keni ju, zoti fitim? Dhe vetë përshu. Vetëm këtë e kikë. Vetëm dritanin. Edhe kërë më ka vepo, më dajnë në 12 vjetë edhe këtë vetëm. Dhe në ndrytan e kishtë dhe që duli halet e të tjerë. Vetëm ai punonte në familje? Vetëm a i. Unë jam pa pension, pa krahë e pa zë. Po, ju nuk keni punuar asnjëherë. Jo, s'ka punur. Kam dhe zanata, dhe kam një dy bakime, ato për nërë. Ju jetoni me bashkëshortën tuaj, apo? Dhe përben, 12 ka vdekur bashkëshorti, e vetëm e vitani, e jetoni. Pra edhe grua nuk e keni. Pa zhjurë të kemi, ta një rrave, që të në jetë, në dhe vetëm. Nuk ishte gjetur asnjë punë dritani në Shqipëri? Po brite që me sezonin, një në Durrës, një në Tiranë, këtu. Pra nuk është se kishte padur dot një punë të qëndrushme. Nuk ishte një punë që të mund të vazhdonte të punonte. Nuk ishte. Kur e kuptoj? Kur e kaloi dritani atë periudhën e vështirë? Që mbas humbjes së nënës apo kur e keni ndjerë ju që dritani pati një periudhë të vështirë? Humbje të jemës, sa pasaj e rëgua, pasaj, pasaj të kone funë, pasaj. E kuptoj. Sa paguaj dritani? Çfarë ju thoshte ju? Nuk më tregon dhe që sa pagu. I Jo di kam nga treka me banë, dhe që jasë tu edhe nuk. I dilni mjaftueshëm para për t'ju dërguar dhe ju?
Jo, nuk i dilin. Nuk i dilin? Së përnonë ti të ditë shemove dhe... Razërim një jatë apunë ose... Pas punës. Sa muaj do rinë të këtë ratë? 3 muaj? 6 muaj, dhe im... Po i përmbaron të. 6 muaj, dheri sa të mbaron të ndërtimi? Po vizë, mba, i mori një vizë. Dheri sa të mbaron të viza? Po. Mhm. Qfar ju... Qfar mori me vete për para se të largohin në gusht? Po e dhe pasaportën, robat, mori e zhe tjetër. Ju e kishit me merak? Po merak e kishit, flisë e në gjithmonë. Të flisë e gjithmonë, merak e kishit. Pra flisë një gjithdo ditë? Po një dhe ditë, një dhe ditë. Diskutonë? Po merak i bajtë, zhe. Po atje ku jeton të? Në Hamburg. Kur them ku jeton të me njerës të tjerë, me shqiptar të tjerë, ndante shtëpinë, ndante dhomën? Jeton të me shqiptar tjerë, po në Malësia, dhe se jë, nuk kam me që zonë ashtë tjerë. Mhm. Pra jeton të dhe me shqiptar të tjerë, nuk është se ishte vetëm në shtëpi? Jo, jo, jeton të dhe me shqiptar të tjerë. Mhm. Ju i njihnit ata? Flisnit? Jo, nuk një vej i tjerë. E pyrështë e sa i qojnë, nuk më tregonë, dhe janë në Malësia dhe jërë nuk. Ju si e morët vesh këtë lajmë, për qëfar kështë ndodur me Dritanin? E në lajmë e që i komunës. Kryetari komunës? Kryetari komunës të tërë. Si të lajmë rëj, nga e kështë marë e i vesh? A dhe kështë lajmë rëzat, në mësëri e brendshme dhe... Pra e kështë lemruar Ministria e Brëndshme Kryetarin e Komunës? O, shumë më në vete, a ina lemruaj. Ju ku ishit, ishit në shtëpi? Më ishe në shtëpi. Ju kështë tentuar që të flisnit me Dritanin? Da në 30 fola. Kur? Da në 30 fola me Dritanin. Në datën 30 keni folur për herë të fundit? Herë të fundit. A kishit shkëmbyer ju mesazhe me të? Jo, vetëm telefon, se mesazhe nuk marrë vesh. Vetëm telefon, ju prisnit në këto 4 ditë, prisnit telefonatën e Dritanit, e kishit marrë në telefon, ja u kishte hapur telefonin? Binja telefonin dhe nuk hapte zilja. Pra ju i binit në telefon dhe nuk e hapte? Jo, nuk hapte, në dhe 1, 2, 3, i binja në 10, 3, 4, nuk e hapte.